I nderuar kryeministër, kabinet qeveritar, të nderuar deputet, mandati I qeverisë Kurti është mandati transformimit për sportin në Republikën e Kosovës. Janë realizuar shumë investime në ndërtimin dhe modernizimin e infrastrukturës sportive gjithandej Republikës. Është trefishuar buxheti për mbështetjen direkte të federatave, klubeve e sportistëve. Janë programe të veçanta për shëndetin dhe mirëqenien e fëmijëve dhe të rinjëve. Është bë reformë më e thellë ligjore dhe institucionale dhe tani më në fund vendi po e bëjmë me një strategji zhvillimore për sportin. Gjatë këtij mandati, Kosovës ia siguruam të drejtën e organizimit të lojrave mesdhetore Prishtina 2030. Ngjarja më e madhe multisportive ndërkombëtare në historinë e vendit, e cila jo vetëm që do të ndikojë në ngritjen dhe zhvillimin e infrastrukturës sportive, por do të ketë rëndësi të veçantë në ngritjen e ekonomisë dhe turizmit, si dhe përmirësimin e imazhit ndërkombëtar për Kosovën. Para dy vitësh ka nisur zbatimi planit 5 vjeçar për konsolidimin e infrastrukturës së futbollit. Deri tani kemi investuar në stadiumet e Prishtinës, Mitrovicës, Gjakovës, Shtimës, Malishevës, Lipjanit, Hogoshtit dhe në fushat ndihmëse në shumë lokacione. Aktualisht në procedurë prokurimi janë 4 stadiume, 2 të reja dhe 2 renovime të tërsishme. Në buxhetin e ri kemi ndarë nga 19 milion euro për stadiumin e Pejës dhe Ferizajit, 13 milion euro për stadiumin e Prizrenit dhe 5 milion euro për stadiumin e Vushtris. Për vazhdimin e punimeve në stadiumin e Drenasit kemi ndarë 4.5 milion euro, ndërsa stadiumet e reja të Suharekës dhe Rahovecit janë në fazë të projektimit. Për ndërtimin e stadiumit nacional të Kosovës, aktualisht jemi duke negocuar kredin ndërkombëtare dhe synojmë nisjen e punimeve gjatë vitit 2025. Buxheti i ri nuk le anash as sportet e tjera. Disa nga projektet tona kapitale të mëdha janë zgjerimi i qendrës nacionale të gjudës në Pej me 6 milion euro, stadiumi i atletikës në Kamenicë me 3.5 milion euro, pishina gjysmë olimpike në Podujev me 4 milion euro, palestra multifunksionale në Prishtinë me 3.5 milion euro, pastaj palestra e gjimnastikës në Fushë Kosovë, palestra e gjudës në qendrat rajonale, terenet e mbyllura të tenisit në Prizren, pishinat gjysmë olimpike në Deçan dhe shumë të tjera. Vitin e ardhshëm, nis edhe hartimi i projektit për qendrën akuatike të Kosovës me një kompleks modern i pishinave olimpike. Jemi duke negociuar për kredi ndërkombëtare edhe për dy investime me rëndësi të veçantë për lojrat mesdhetore. Rivitalizimi i pallatit të rinisë në Prishtinë dhe qendra e studenteve në Prishtinë që shëndrohet në fshatin mesdhetar 2030. Me buxhetin e ri janë krijuar të gjitha parakushtet që gjatë mandatit të ardhshëm Kosova të shëndrohet në lidere rajonale për infrastrukturë sportive. Me këtë orientim zhvillimor, edhe do të shërbejmë më mirë rinisën dhe talentin sportiv, edhe do të përmbushim detyrat tona në raport me organizimin e lojrave mesdhetare. Në buxhetin e ri, përveç prioritizimit të investimeve në infrastrukturë sportive, do të ketë mbështetje të rritur edhe për federatat, klubet dhe sportistët e Kosovës. Deri po vazhdojmë konsolidimin e Agjencisë Antidoping, vitin e ardhshëm do të themelohet edhe Agjencia e Sportit, si mekanizëm ekzekutiv që parashihet me ligjin e ri për sportin. Gjithashtu do të vazhdohet mbështetja serioze për programet e veçanta si supersportistët, Kosova, shteti gjudos dhe sportin në shkolla. Të nderuar deputet, përveç investimeve në infrastrukturë që kemi bërë këtë mandat, dhe do të vazhdojmë edhe në mandatin e ardhshëm, mbështetje e rëndësishme i është të dhënë dhe do të jepet edhe subvencionimit të sportit. Sepse ne mendojmë se sporti nuk është vetëm infrastrukturë, nuk është vetëm stadium ose sallë, por sporti mbi të gjitha është përmbajtje, është aktivitet, është organizim, është komunitet, është edukim, është zhvillim. Prandaj, për mbështetjes së sportit, synojmë vetëm të krijojmë infrastrukturë të qëndrueshme, por edhe të nxisim të rinjët dhe të rejat në vlerë, disiplinë dhe energji pozitive, e cila, përveç si përfaqësim dhe promovimi shtetit dhe klubeve tona,
si në organizim rajonal dhe ndërkombëtar, kontribon që të kemi shoqëri aktive të shëndetshme, qëndrueshme dhe prosperuese. Të nderuar deputet, buxheti i Ministrisë së Kulturës, Rinisë dhe Sportit në vitin 2025 është 86.4 milion euro. Prej tyre, vetë për investime kapitale në sport janë 22 milion euro. Dërsa, për subvencionime të cilat shkojnë në mbështetje direkte për sportistë, federata dhe klube sportive, janë rreth 6 milion euro. Buxheti për sportin i vitit 2025, ashtu si që ishte në secilin buxhet të hartuar nga ne deri më tash, ka qenë gjithë përfshirës për të gjitha komunat par dallim partije apo politike. Prandaj, si të tillë, ju ftoj bashkarisht ta votojmë. Ju faleminderit.